Aktiviteti i rallës në kuadër të javës së monumenteve dhe parqeve ka vijuar në zonën e Postribës. Drejtoria rajonale trashëgimisë kulturore në Shkodër zhvilloi një aksion pastrimi në urën e mesit në kuadër edhe të përgatitjeve që po bëhen para sezonit turistik. Përgjeci i parqeve arkeologjike Helidon Sokoli tregon se ky aksion ishte i nevojshëm. Drejtoria e Shkodrës ka ndërmarrë një aksion pastrimi në territorin përreth dhe përmirësimin e sinjalistikës informuese për turistët që i drejtohen këtij monumenti. Blen për të theksu edhe nevoja e mirëmarrjes së territorit jo vetëm nga institucionet përgjegjëse, por edhe nga vetë komuniteti këtu, i cili nuk është se dëshmon shumë respekt për territorin përreth dhe monumentin, sipas asaj që ne bëjmë pastrime në këtë objekt, gjejmë gjithmonë mbeturina dhe mbeti urbane të banorëve përreth. Ndonë se sezoni turistik ende nuk ka nisur, turistet nuk mungojnë. Është një nga atraksionet historike, kulturore më të vizitueshme aktualisht, mbas Kalasë së Shkodrës dhe rrjetit të muzeve në qytetin e Shkodrës. Përgjecit e DRTK vendosen edhe tabelën informuese të urës së mesit, në mënyrë që turistet të marrin të gjithë informacionin e nevojshëm gjatë vizitës në këtë zonë.